Besoj që nga një përvojë e gjatë politike, unë e di që në vendi ka nevojë sa më shpejt me ndërtu institucionet. Pak a shumë, zakonisht kur fillimet e kanë këto vështirësitë e veta, e rëndësishme është procesi me ecë. Sot është bërë një hap i rëndësishëm, unë mendoj, në votimin e komisionit, sepse ishte vërtet një ndërprerje absurde ajo që ndodhi për ato dy ditë. Pak a shumë për mu krejt e panevojshme teknike. Tani ma, na jemi tani deputet, ju uroj çdo deputeti i Parlamentit të Kosovës që nga sot kanë marrë detyrën e betuar dhe shpresoj që të gjithë bashkë në tema nacionale, me interes për vendin, të punojmë fort për ligje të mira, përmirësojmë ligjet të cilat rrugës po na dalin goxha me telashe, ta çojmë në një nivel tjetër demokracinë kosovare, këtë tempo të demokracisë. Ne për ditë duhet të angazhohemi përmirësimin e shtetit tonë, institucioneve tona, pjekurinë e shtetit tonë, kështu që në sot besoj është lajm i mirë me vetë faktin që tani ma Kosova i ka parlamentin, tani ma Kosova i ka deputetët dhe deputetët jam i bindur dal nga dal do të gjejnë rrugë për hapat e tjerë. Jemi hinë në fazën e konstituimit të kuvendit edhe unë besoj që shumë shpejt edhe këto pjesë tjera që kanë mbetur pa përfunduar do të përfundojnë dhe mbetet që sipas ligjit dhe kushtetutës të konstituohet kuvendi dhe qeveria ashtu siç e kërkon ligji dhe kushtetuta. Ju faleminderit shumë.